Rasuli alayhi salam për një njeri të gjeneratave të mëhershme, thotë ka njëri për njerëzve i cili ka thonë une ku me dhanë sadaka, edhe ka vendosë me dhanë sadaka, edhe ka dalë e ka dhanë sadaka. Mirë po kur ja ka dhanë sadaka në tina, ja ka dhanë një vjedhësi, një hajduki, për shkak se ka njoftë, ju ka dok miskin, ju ka dok gjina, ja ka dhanë parët sadaka në tina, a ju ka në vjedhës. E masi u shku, i ka një njerëzit të folë, nesit, mas nesit i ka një njerëzit që pram i është dhanë sadaka një hajduki. Hajdukit i është dhanë sadaka. Kur i ka një këtë fjalë, ka thonë elhamdulillah, unë apet ku me dhanë sadaka. E shefu muslimanin nuk e nalë për sadaka, s'kur gjafi. Edhe është dalë, edhe ka dhanë sadaka. Apet. Kur ka dhanë sadaka, i ka dhanë sadaka një grues e cila u kanë prej atyne që ka ba zina, udhve. Ka ba moralitet udhve. Ky nuk i ka njot, ja ka lëshu paret e veta ndorë dhe ka shku. Sadaka i ka dhanë. Kur i ka një njerëzit masanina të folë, i është dhanë sadaka zunaqares. Asojna që banë zina, i është dhanë sadaka. Njerëzit kanë folë. Do me thënë, me këta në ka zënë Muhamedi alayhi salam që shejtani ka njerë me fjalë njerëzve mundohet me të nalë për sadakas. Kanë thonë, asojna që banë zina i ka dhanë sadaka. Çfarë sadaka e kjo? Kanë kesh me ta. Ky kur i ka një këtë fjalë ka thonë Allahumma lekel hamd. Allahumma ty të kanë hamdi. Unë ku me dhanë sadaka. Edhe për vjedhësin, edhe për zynaqaren, Allahumma lekel hamd. Ty të kanë hamdi. Unë ku me vazhdu me dhanë sadaka. Edhe o dal, edhe ka dhanë sadaka. Kur ka dhanë sadaka, i ka dhanë sadaka një të pasurit. U ka një pasur. Mirë po për momentin kë nuk i ka njoftë, edhe ka lëshu sadaka në tina edhe ka shku. Shumë herë ndodhë që një i pasun është me teshat punës, doke që ky ka nevojë për ndihmën tane, ja lëshon paret e tua, sadaka në tyre, a i nashta është ma pasunik se sa te. Ja ka lëshu sadaka edhe ka shku. Kër i ka një njerëzit të folë, ka thënë, ju është dhanë pramë sadaka një të pasurit, dhe ma dhanë, mos vetë që ka ndodhë, ka plot fukara, ju është dhanë sadaka një të pasurit. Ky ka thënë Allahumma lekel hamd, edhe për hajdukin, edhe për zynaqaren, edhe për këtë pasunikin që ja kam dhënë Allahumma lekel hamd, ty ta kanë hamdi. Kështu, ka që ku mujt me bane. Thëtë Muhamedi alayhi salam i është thanë këtina, këti i cili ka dhënë sadaka, mirësi ke ba, hajr ke ba, për shkak se vjedhësi, në qofë se jepe sadaka, ndodhë që bëhet shkak, kë mirësjellja jote me ta, ajo pasuni që e ka fitu për sadakas, bëhet shkak me lanë mjedhjen, e shë që ka dhe rrugë tjera me fitu, jo veç vjedhja. Ndodhë që sadakaja që ja ke dhanë ti, mu bë shkak me lanë mjedhjen. Ajo që banë zina, ndodhë që sadakaja që ja ke dhanë ti, bëhet shkak për me lanë zinan, bëhet shkak për mu largu prej amoralitetit. Pasunikit, sadakan që ja ke dhanë, nuk është që i duhet atina, ndodhë që piksojna mërë mësim. E shë që të ku ka mundësi e mirë kjo, këtë ku ka një apë i mundësive që njerëzit më lidhë me zvete, njerëzit më dashë me zvete, edhe fillon me mësim, edhe fillon me dhanë sadaka. Pra, Allahumma lekel hamd, hamdi i takon Allahut azza wa jall për ato sadaka që i kina dhanë dikujna që nashta u konë ma pasunik se na, nashta nuk u konë një moral shumë, nashta u konë hajduk, na i kina dhanë sadaka, nashta i ka mledhe dhe i ka qute firma atyne që shfolin njerëzit, nashta, krejt, Allahumma lekel hamd. Allahumma ty të kanë hamdi. Na këna dhanë sadaka. Allah na pranoft e u bo shkak kjo sadakaja jonë që njerëzit me ndryshu. Do me thanë, musile mundësi shejtanit me të nalë prej sadakas. E lusëm Allahun azza wa jalla me na falë.